Plasheri në familjen shqiptare në Greqi, vajza i kërkon para, babai e qëllon. Një ngjarje pazakont ka ndodhur në Greqi, ku protagonist është një baba shqiptar dhe dy vajzat e ti. Gjithçka nisi kur vajza 20 vjeçare i kërkoi babait të saj një para xhepi. Ai u përpoq t'i shpjegonte asaj se nuk ishte para, por vajza këmbgulli duke bërë që të linte një grindje mes tyre. Babai 54 vjeçar nga Shqipëria e goditi 20 vjeçare duke i shkaktuar mavijosje në sy. Në këtë situatë në debat ka ndërhyer edhe vajza me vogël e familjes. Familjes 18 vjeçare, cila nga ana e saj ka nisur të godas me shqelma tatin. Të gjithë përfunduan në drejtorin e policisë ku morën në pyetje teksa çështja po shqyrtohet në gjykatën autofore të kundravajtjeve të Heraklionit.